raundit, raundin e dytë. Vetura Dacia nga Automita për fituesit e kampionatit Supersfida 2016. Gjithçka është gati, pra Goldi kundër Robertit. E presëm me fillu countdowni, dy gjiro Gold, në qofë se i rëzën ato, duhesh mi rregullu topat. Për ndryshe këto s'ka nevoj. Vetëm topat atje. Gjithçka është gati, le të filloj countdowni. Dy gjiro për Goldin, 4, 3, 2, 1, mund të niset Goldi. Shohim se çfarë kohe do ta regjistroj. 45 sekonda ishte koha e Robertit për dy gjiro. Goldi vazhdon drejt pengesës së dytë. Ja, atje se janë rëzu. Ja, atje se janë rëzu. Ja, atje se janë rëzu. Ja keni afru shumë. Vazhdon Goldi. Pasha zotin, ti shkojnë që kërë automatik, këtë juve burra këtë. Ja. Jo, po se rëzoj me kerr, rëzoj të pija. Shofer, jalla shofer. Jo, se po, jo, vazhdo, vazhdo. 50 sekonda deri tani për Goldin. Veç e ka kaluar kohën e Robertit. Po, ama dhe është fajtet e pija. Veç Drejt kështu për të pengesës së fundit, Goldi për të e mbyllur Përfundoj sfidën për 66 sekonda. Goldi, 5 pikë për Robertin. Qojmë tani raundin e dytë, Meda kundër Albanit. Hajde, a unë? Po me bosë të tepi. Ha? Tepi i Ka për tepi kërë. është shumë problem. Kish lajfit me njerë.